Ka bo spektakël edhe kush ka punue, po programin që tha se ka bo ky kolega që 4 vjet, 8 muj memorandumi ka nejt në zyre të Ministrisë të Punëve të Mbrendshme s'e ka nënshkru. Kur kum pa që s'dojnë me nënshkru, atëherë kum marrë iniciativë edhe kemi bo objektin e zjarrfikësave, diku na marr nuk ka me mrri një vit kemi kry. Po thotë Ministria e Mbrendshme nuk ju ka kthy përgjigje 8 muaj. O jo, Ministria e Mbrendshme ma ka çu njëherë memorandumin, e kom kqyrë për mu me hi me bashkëfinancim, ja kom kthy 8 muaj s'më kanë kthy përgjigje. 8 muaj s'kanë kthy përgjigje, është diçka që që s'ke arrit. Jo, unë kum arrit shumë, valla. Okej, çështja tjetër me cilën du të vetëm edhe pak. Është me pak një replikë. Po, merri. Po, sa i përket çështjes spektakle, unë mendoj që kryetari Koxhe ka qef mi bo këto, po të jap një shembull konkret. Kur i patëm një thymje ndërmjet veti, e kisha ditën e shkollës, Okej. Edhe kryetari nuk gjeti as një minut kohë me ardhë me stafin e vet, jo që nuk erdh. Për ditë shkollës. Po, për ditë shkollës, ajo që nuk erdh, po as një mesazh nga as një drejtor i drejtorisë nuk pata, as drejtor tjerë nuk guxuan me ardhë aty. E para. Që mos me guxu. Mirë, hajde, për... Mirë, mirë, po them që nuk ka ardhë. E dyta, prej një shkolle që vërtet 2 vite rregullisht ja punoj dekorimin e qytetit dhe falas faktikisht, vetëm materialin e ka pagu komuna, ndërsa nxënësit e kanë punu komplet, po, do të thotë nuk gjet kohë me ardhë me ja ru ditën e shkollës. Nuk gjet kohë me ardhë as për mbrëmjen e maturës të nxënësve, ndërsa dy shkolla tjera shkoj prej maturanta të cilët vërtet patën punu dhe patën dhënë rezultate të caktuara. Ndërsa, të lutem, ndërsa kur filloi mësimi, erdh boni spektakël. Këtu po do me dal. Filloi dita e mësimit, erdh boni spektakël me kamera. Okej. Po, me kamera edhe normal që Veç po kallzoj që stadiumit, për stadium flasim. Po. Po shtynë parkingjeve dhe do temave tjera të mëdha jeni ka jau hani minutat. Patjetër. Doni ju edhe që po, vetëm tutëm, vetëm tutëm. Kur ka ardhur ky me bo spektakël, ju kanë dashur me qit zëvendës drejtorin se Jo të lutem, jo të lutem, gabim e ki. Po, po, dash me qit zëvendës drejtorin me prit. Gabim, jo të lutem gabim. Po, po, Shkolla nuk është partisë. Gabim e ki. Jo, jo, jo se kam gabim, sepse ju kanë dashur me qit zëvendës drejtorin me prit. Jo, jo, të lutem. Pas staf sa dush aty, mos e prit. Po mirë, të lutem. Po, ti ki dashur me bo spektakël edhe ajo. Është kulturë e dikujt që kushdo që vjen në shkollë ta pret dhe ta përcjellë ashtu si duhet. Është kulturë. Ç'a marrojnë? Karnevala, ç'a i thonë? Ka menu që që ajo spektakli më i madh në Suharek. Jo, paska paska më tjetër. Për spektakël. Okej, mirë shumë. Atë kthehemi në ditë diçka. Du më dhënë një sekondë. Po bre ditën e shkollës kryetar. Po, s'm ka ftue, s'm ka ftue. S'ka ftu. Për çka? S'm ka. Për çka? Për ditë shkollës. As mbrëmjet maturës, nuk pas tu kisha shku. Qysh, ftohet. Kur është shkolla kryetare, shkolla Suharekës. Veç pak. 7 vite. A është shkolla Suharekës apo shkolla e komunës tjetër? Kum çu ftesë drejtorit drejtorisë të arsimit. Drejtorit drejtorisë po, kryetarit jo. U grip. Lutna. Ka qenë frikë që janë pas prishë tani jo, kanë parë i kanë. Jo, unë prish, respektoj mendimin ndryshe. Po mirë. Okej. Përkundër rëndësisë. Nuk po të ftesë as kur filloi mësimi po erdhe. As atë s'po të ftesë po erdhe, spektakël bone. Qeni teve mirë. Po. Shkollat jo po mësuest i marrin do pare që ju takojnë atyne, simas një kontrate kolektive të.